nuk pritet të ketë takim liderësh për shfuqizimin e qeverisë teknike. Pushteti pretendon që procedurat të përfundojnë në kuvent, duke u thirrur në marrëveshjen paraprake të liderëve. Ndonse LSDM-ja nuk kishte përgjigje nëse lideri social-demokrat Dimitar Kovacevski do të pajtohet për heqjen e qeverisë teknike në bazë të marrëveshjes së vitit 2021 me Zoran Zaev dhe Kristian Mickovskit. Opozita Maqedonase pret që Kovacevski ta respektojë atë. Sipas VMRO-s, LSDM-ja ka ndryshuar qëndrim për heqjen e qeverisë teknike. Vitin e kaluar në muajin gusht në takimin mes liderëve të VMRO të PMN-s dhe LSDM-s, u arrit marrëveshje dhe ishte pranuar propozimi i VMRO të PMN-s që qeveria teknike të abrogohet. Pse nuk u pranua dhe pse ndryshoi qëndrimi i LSDM-s, këtë përgjigje duhet të japin ata, u shpre Naum Stojilkovski, zëdhënës i VMRO të PMN-s. E majta mbështet fuqizimin e qeverisë teknike përmes kuvendit dhe jo si konsensus që mund të dalë nga takimi i liderëve. Ne angazhohemi për heqjen e qeverisë së përgjinës dhe në të njëjtën kohë ndryshimin e modelit zgjedhor me një njësi zgjedhore si përcaktim i ynit programor që nga themelimi. Ndryshimet ligjore duhet të procedohen si ndryshimet të çdo ndryshimeve të tjera. Jemi mësuar të funksionojmë jashtë sistemit, ku partitë mëdha merren vesh, ndërsa ligjëdhënësi vetëm miraton atë që konstatojnë liderët, tha Borislav Kërmov nga Emajta. Sipas BDI-s, shfuqizimi i qeverisë teknike nga ligji për qeverinë nuk cenon kryeministrin shqiptar. Me kthimin e qeverisë politike deri në ditën e zgjedhjeve në dispozitat e ligjit për qeverinë, kryeministri shqiptar 100 ditët e fundit të mandatit mund të bëhet vetëm sipas modelit të dorëheqjes së Zoran Zaevit, që nuk kupton dorëheqjen e gjithë kabinetit qeveritar, caktimin e mandatarit të ri dhe zgjedhjen e qeverisë së re.